sillemi në vlotësisht, aty ku ndodhet Zoti Çliri Muçollari. Në fakt, me profesion ndërtues, por nga ana tjetër shohim që është një artist multidimensional. Të shumta janë veprat që ky fundit ka zhvilluar. Le të shkojmë të takojmë. Si duke, si ja kaloni. Në fakt, u surprizuam që me hyrje, një qelim i shtruar me vepra, po, edhe dyshe meja. Po, e bërë vetë, të gjitha të bëra vetë. Unë jam Çliri Muçollari nga fshati Bloqisht. Profesioni tim është ndërtues. Unë kam bërë shkollën e ndërtimit teknike, atëherë quhej gjeometër. Dhe gjithë jeta ime ka punuar në ndërtim. Në fillim e kam nisur me pikturën. Jam piktura në vaj, kështu e kam filluar si zanatin tim amator. Kjo pikturë që shikoni tani ka rreth 20 vjet. Dhe sot po ta bëj unë vërtet do ta bëj pak më kohë më të gjatë dhe nuk është ai intensitet i mëparshëm. Por e vërteta është që unë po tani sot unë do ta bëj shumë më mirë se ç'ishte, sepse gjithmonë profesioni perfeksionohet më mirë dhe gjaja del më e bukur. Pasaj fillova të bëj edhe tip skulptura vazo me lule, kam bërë tip këndezi ose si mund të thotë tip rose, forma nga më të ndryshmet. Vazot me lule janë nga ti më të vështirat sepse ato duan kohë që duhet të rishë gjithmonë në pozicion tepër të vështirë, kurse pikturat në vaj janë më ashtu se ulesh në kariget dhe ke mundësi edhe të çlodhesh. Mund të shohim me radhë tani? Po, mund të shikojmë me radhë. Ju falenderoj. Bën përshtypje që në hyrje të banesës tuaj ndodhet një maketë i madh. Po. Një maketë i madh. Bëhet fjalë për një shtëpi, kujt është kjo shtëpi? Kjo është shtëpia ime e bërë në maket. Ja ajo maketi atje që është mi i thjesht, ajo ka qenë shtëpia që më ka lënë babai mua. Kurse kjo shtëpi e dikushme po, juaja. Po, kjo është e dikushme, një kaçe e thjesht, siç ka qenë. Kurse unë tash sot e kam realizuar shtëpinë këtu e kam bërë në maket kjo. Dhe kjo ka shumë vështirësi. Pra kjo është shtëpia juaj. Kjo është shtëpia ime. Punimet e kësaj do kohën e vetë, sepse kjo të paktën ka vajtur mbi 10 ditë. Unë 10 ditë mund të realizoj, në qovë se jam 2-3 veta, mund të realizoj një katë për shpije të vërtet. Kështu që unë e kam bërë këtë me ferizol, me pjesë të mbetura nga punimet që ne kemi bërë kudo ose në shtëpi, pas i bëj me ferizol dhe i ngjit me vinovil, në projektin që i takon, se s'mund t'a bësh me amendje, pasi të gjithë me vinovil, është bërë suvatimi ashtu si suvatohen të gjitha shtëpitë. Mbasi është bërë suvatimi, është lyer me bojë dhe mbasi është lyer me bojë, është bërë edhe me llak. Dhe kjo është e pavdekshme, sepse është gati e betonuar. Materialet e kësaj nuk kushtojnë sepse janë të tëra të riciklueshme. Gjatë punës tonë gelen ato dhe unë i marr dhe i bëj punime. Kjo është puna e mundishme. Të punosh në ndërtim është një nga sektorët më të vështirë sot për sot. Ka qenë minierat dhe i dyti mbashkë ndërtimi, por tani minierat janë shumë pak. Por unë, nga që e kam pasion dhe e kam patur dëshirë, pikturën, skulpturën edhe gjërat këto, dhe unë mbas orarit të punës të shumë të atë janë, kam ndajtur deri më dy të natës duke kryer këto punime. Pra është pasioni që më kam mbajtur. Thank you.
Përveç këtyre, ju keni edhe disa makete të tjera. Po, kryesisht banesat e vogla, ha? Më bën përshtypje, është numri shumë i madh i tyre. A i shisni këto, a i nxirini një ekspozit, si veproni me to, apo thjesht i mbani për veten tuaj? Po, një rast i ekspozova këtu, meqense unë e kam shtëpinë në qendër të fshatit, unë i ekspozova këtu jo për të shitur, po për të parë edhe njërë reagimin e publikut. Por thash, këtu është vloqishti nuk është do një vënd të i pasur, dhe vura re që ata që ishin nga qyteti, konkretisht mësueset, infermieret, edhe shokët e miqtë ata morën nga një, kurse pjesa tjetër nuk morë. Banorët e zonës? Po, vetëm banorët e zonës, ata që i njifnja shumë mirë, pjesa tjetër nuk i merë sepse është një thënje në një film, koncert në vitin 39, që thotë që lulet në Shqipëri janë gomerët, kurse në Paris blihen me para. Po pse, ju i nxorët shumë shtrenda, apo jo, ishe shumë... Jo, nga që ishin, unë i kisha me 10.000 lek të vjetra, kur këto mund të kushtojnë 57-10.000 lek të vjetra, dhe përsëri fshati nuk i mërë të dotë, sepse nuk e kanë qef të mirën. Unë këto i bej për qefin tim, për të lënë një kujtim të bukur, ndoshta edhe fëmijëve, po edhe vetë, sepse është ja e fëmija që e rrit dhe të vjen keq për ta shitur. Njerëzit e përdorin të gjithë këtë eshesin, por ata i nxjerrin çdo gjë në kallap, bëhet e thjeshtë. Po unë i kam të gjitha këto janë të veçanta, nuk gjen dy gati të një llojta. Nga që janë të veçanta, kanë vështirësitë e tyre dhe kur ti punon me vështirësi, ty të vin keq të shesës. Unë jo se jam mirë, shumë mirë nga gjendja ekonomike, por dashuria në këtë lloj profesioni mua më bën që unë duhet i kem kujtim gjithë jetën. Unë kam bërë vetëm dhoro miqve tim, shokëve tim, kurse për të shitur nuk shes dhe s'kam dërmën të shes, qoftë edhe sikur të ngelem edhe pa një lekë. Janë vazo artistike që i mbush me dhe dhe vendos lule dhe i vendos në për balkone, në për oborë. Po, edhe dekor të brendshëm. Po, edhe dekor. Po, kjo është për dekor të brendshëm. Po, e ngre pak kështu, kjo është për dekor të brendshëm. Sepse është edhe e vogël, ka pamjen shumë të bukur edhe vendos për dekor të brendshëm. Kurse vazot, si kjo këtu për shembull, ja. Vazo këtu për shembull e mbush me dhe deri këtu dhe ajo pasaj e mbjell me çfarë do lule dhe mund ta lësh në korridor, nëpër balkone ose nëpër obore. Çfarë materiali është kjo? Me çfarë, domethënë kryesisht me çfarë punoni ju? Me çfarë materiali është? Ky material punohet me allçi, edhe me çimento. Dhe i vendoset një rjetë plastike dhe rjeta plastike duhet të ngrihet 2-3 ditë. Pasi ka ngrirë 2-3 ditë, fillon lyerja përsëri me allçi, gjersa të ta sjellësh në formën që ka kjo. Është te formën e duhur. Në formën që e kam imagjinuar unë. Dhe mbas 2-3 ditësh, pasi kjo është tharë, përsëri fillon lyerja me bojë të bardhë, dhe pasi është lyer me bojë të bardhë, atëherë fillon i kalon ngjyrat që dëshiron ti. Dhe konkretisht kjo ka ngjyrën e arit. Janë edhe këto të cilat janë pak të pikturuara, pak më të me dekor më ndryshe. Jo shumë abstraksion, ëh. Po. Edhe këto i përzitni vetë format dhe vizatimet që kryeni këto? Po, të gjitha i bëj vetë. E krijoj në trurin tim që asaj vaza për shkak çfarë do të bëj dhe konkretisht sa vaza un më shkonte që duhet të bëj një burr popullor këtu. Okay. Edhe e bëra në këtë lloj forme. Edhe kjo më shumë është për punime të brendshme, vendos brenda dhe vendos ca lule dekorative, edhe është për pjesët e brendshme. Por kjo ka vështirësi, sa çka vështirësi, vetëm kjo pikturë, meqense është pjesë e vogël, ka vështirësi se kur është e madhe, piktura është edhe më kollaj. Ndonjëherë të është mërzitur në një nga veprat e tua? Dhe të thua shpëshiko se kjo s'më duhet, po, ose do t'a largoj. Po, e vërtet e se gjatë punimeve, ti kërkon të sjellësh formën imagjinare që e ke krijuar në mendje, por ty nuk të del.
dhe mund të punosh e një javë të gjithë dhe pasaj e mërë dhe e prishë dhe fillon e bën nga e para. Si e poçari që e mërë një gjithë dhe e prishë nga e para. Pra, ka shumë gjera që nuk funksionojnë, por unë dua që të arri më të mirën e mundshme. Mundohem shumë që të realizoj atë që kam në mendjen time. Dhe ja, konkretisht, ky shatërvan është shumë i thjeshtë, është pozicioni i shtëpisë që duhet ta vendosë kështu, sepse është i bërë e gjitha me dorë. Ka shatërvan modern që janë shumë të bukur, po ato bëhen në kalep, kurse kjo është e bërë e tëra me dorë. Sigur, jo vetëm laçi, siç e përmendë, apo allçia, apo materialet e ndërtimit janë pjesë juaja. Por shohim që keni një pjesë të veprave të ndryshme të gdhëndura në drua. Më bën shumë përshtypje, më herët më duken si pirografi, por ju më shpjeguat që janë me goditje me dalt, apo jo? Po. Këtë që shikoni këtu, pa frikë, kjo ka rreth 30 vjet që unë i kam bërë. Dhe 30 vjet i bie që un kam qenë djalë i ri. Dhe këto janë të gjitha drua, ky dru është dru, ja ky këtu për shembull është Pehau, ky këtu është prej Brevi, ky tjetri janë të ndryshme. Dhe të gjitha këto janë punime me dalt. Në fillim, pasi është fondi i bardh, i pastruar, i planisur, vendoset un i pikturoj me laps, pasi kam pikturuar un me dalt të krijoj formën. Dhe mbas i ka kështu, i lyej me boje, dhe mbas lyres me boje, janë të lyra dhe me lak. Janë të gjitha, si që shikoni, janë të veçanta, ka loj lulesh, ka loj një qift që është me veshje populore, një vajzë përsëri populore, një vajzë tjetër e vogël me lule në dorë, ka forma më të ndryshmet. Pra, janë... Sa ka të merë kjo gjëja? Po, vetëm një nga këto, në qovë sa e nisë papushim, të pak të ndo një ditë papushim, një ditë. Nëse do të zgjidhni të merreshni me diçka specifike, ku do zgjidhni? Të gjitha për mua janë shumë të rëndësishme. Dhe veçanta ime është sepse unë do të bëj nga pak nga të gjitha. Se edhe dhe të gjitha për mua kanë rëndësi dhe nuk vendos dot cila është më e rëndësishme dhe cila është më e bukur. Për mua janë të gjitha të bukura, janë si ajo fëmia që i ke të gjithë një lloj. Edhe për mua janë gati të gjitha një lloj. Familjarët, çfarë ju thonë juve kur bëni këto? Ju thonë njëherë bollë morë me këto gjëra? Gjithë jetën familjarët thash, nga që unë kam pasion vet, të gjithë më kanë kritikuar që nga zonja dhe fëmijët bollë morë, këto nuk kanë të ardhura, nuk të nxirin në selamit, por pasioni tim më ka bërë që unë edhe sot e kësaj dite, edhe derisa të kem ymër, unë do ta vazhdoj këtë sepse e kam dëshirë. Por familjarët më ka thënë që bollu more me këtë se u lodhe shumë. Ke qenë një dilemë për t'i lënë? Jo, asnjëherë në dilemë për t'i lënë, sepse unë, ky është thjesht pasion, po ky më mban edhe shpirtin të qetë e të gëzuar. Vazhdojmë me këtë pjesë, por tipike është edhe pjesa e gëzëndjes më drurë. Gëzëndjes më drurë, po. Për çfarë mund të shërbej kjo? Është thjesht për dekor apo thjesht për dekor? Thjesht për dekor. Thjesht për dekor. Thjesht për një gjë të bukur, për ta vendosur në mur, mund t'i bësh kornizë, mund ta vendosësh tek pull, mund ta vendosësh si kam vendosur unë në një kornizë të madhe, të vendosësh 5, 6 ose 10 copë e përdor në forma të ndryshme. Janë tradita të zonës këto specifike? Po, janë. Janë. Janë edhe tradita të zonës, po ti vesh re, druri është i zonës sonë. Lulet, po të edhe gratë tona, edhe motra tona, këto lloj lule i qëndisnin edhe për ato ojrat që bënin ata. Pra gjithmonë është tradicionale edhe për vendin ku na përket ne. Ju më tha që fëmijët, mbas edhe bashortja, ndonjëherë kanë pasur rezerva për pjesën e punës tuaj. Po. Po në të vërtetë, fëmijët, a janë... shtyrë ndo njëherë të fillojnë dhe të bëjnë diçka të ngjashme si ju? Po, nga dy vajza dhe djalin që kam unë, vajza e dytë mbas të madhes, ajo më kanë gjarë shumë në profesion e saj. Pavarësi se ajo ka dy shkolla të larta
për marketing, për marrëdhënie diplomatike dhe për gazetari, ajo e ka shumë qef pikturën dhe gati-gati ma kalon edhe mua. Dhe pikturon edhe ajo në shpinë e saj, sepse ajo jeton me bashkëshortin e saj në Tiranë, dhe e ka shumë dëshirë. Pra, një nga vajzat mua më ka ngjarë dhe ka ecur shumë përpara. Kurse djali merr me teknologji informacion, vajza tjetër ja shumë larg, nuk e njohin këtë fushë. Vazat e luleve tipike, disa janë bërë me plaka, të thjeshta. Janë plaka të thjeshta dhe me beton, janë bërë me beton, janë bërë me armaturë, se janë pak të mëdhaja, me qëse ato dhinë gati 2 kuintal peshë, edhe kështu që kanë edhe... 2 kuintal peshë? Po, gati bashkë me dherin. Gomë makina, po jo? Kjo është gomë makina dhe e kjo loj është gjaja me e thjeshta që në çdo lokal të rrethit Korçës, e kudo që të vesh nga këto gjen sa të duash. Gjen sa të duash. Kjo është fare thjesht. Ne do të shkojmë tani do të vazhdojmë një pjesë të lyrjes së njerës nga këtyre vazhdo që e kemi punësipur. Ju keni përfunduar pjesën e tharjes alçisë. Po. Dhe tani është ajo pjesa e dekorit të jashtëm kësaj. Le të demonstrojmë dhe le të flasim më tepër për këtë pjesë. Sa do kjo lyrja e kësaj vazhdoje? Lyrja nuk do kohë shumë, por lyrja kushton, sepse bojrat janë goxhatë shtrenta dhe këto janë bojra cilësore, nuk janë bojra të thishta. Kjo të paktën do 10.000 leka bojë që mund t'i bësh. Dhe pasi është lyrë me bojë të bardhë, si që shikoni, pasaj do edhe bojrat që do t'i apësh ngjyrat me ngjyrat kuqe, pasaj i apë edhe një ngjyrë floriri për të krijuar atë gjën e bukur që është. Pra të paktën kjo do një javë kohë. E veçanta e këtyre gjëra është vetëm durimi. Unë si person nuk jam i duruar për shumë gjëra, bile jam më thonë që e pak nevrik, por kur bëj këto unë qetësohem shumë. Pra, kjo do kohë, por unë nga që e kam patur dëshirë, e kam patur qef, dhe unë kur ulem për të punuar, unë nuk e di, mund të punoj deri natën vonë dhe nuk lodhem kurrë. Tu është vendi punës, tryeza e punës. Po, thuaj se këtu është, po. Këtu është vendi punës. Obor. E keni përshtatur gjithë oborin si... E, si mjetë pune, edhe të shlodhem, pi kafen. Për brezin e ri, i cili po lërgohet nga... Base nga punën tradicionale, nga artizanatin do njëherë, cili është do njëherë tiri a juaj? Në këtë kohë, në këtë situatë që për mua është tepër e vështirë për të rinjtë, këto lloj zanate nuk pëlqejnë, sepse nga që kanë vështirësi dhe nuk kanë të ardhura shumë, njerëzit preferojnë të vinë të punojnë emigrant. Kjo është fatkeqësi për popullin ton, sepse emigracioni as edhe njëherë nuk është mirë, pavarësisht se sjell të ardhura. Të largohesh nga vendi ku ke lindur, ku ke le, është tepër e vështirë. Por jam pak ata profesionistë që mërën me këto gjera. Unë për shemë me qënë se jam 20 vjetë në profesion, sot në këtë kohë nuk gjenë më ustalar apo teknik në ndërtimi. Sepse të gjithë kanë dëshirë të ikin të punojnë jashtë, dhe në këtë profesion jam pak veta që e ndjekin, sepse ka vështirësit e saj, durimi është goxha i madhë, dhe gati të gjithë të rindë po e lenë dhe jam pak njerës që po e vazhdojnë. Shoqëria jam pak ata që vlerësojnë. Dhe të shumë të thonë, mja o more me këto budaleqe. Sepse nuk e njojnë, thash, ky për mua është artë dhe është një gjë e bukur që ngelet. Kurse të tjerët nuk e vlerësojnë, se thotë, nuk ka të ardhura. Për mua nuk vlenë shumë të ardhurat, se sa dëshira dhe pasioni për të punuar. Unë po ju leta vëzhdojnë këtë punë. Shumë falemderit. Thank you.
Çelirim nuk duhet të pengojmë më në punën tënde, duhet të vazhdosh punën që e tashmë. Unë të falenderoj shumë. Do ketë vend shtëpia juaj për vepra të tjera së shpejti? Po, patjetër thash. Derisa unë të kem forcë dhe shëndet, unë do të punoj, sepse e kam shlodhje, e kam qef, e kam pasion. Ju falenderoj shumë për sot. Shumë faleminderit e juve. Suksese, Zoti ju bekoft. Faleminderit.